Okay, the time by my watch is now 10:15. Tani me orën time ora është 10:01. And the date is 21st of January. Dhe data është 21 janar. 2004. 2004. My name is Pekka Haverinen and I am an investigator with the Office of the Prosecutor. Unë mua mi quajnë Pekka Haverinen dhe punoj në zyrën, jam një investigator e tuzbra, në zyrën e prokurores. For the International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia. Ndërkombëtare penale për ish Jugosllavinë. And this is a taped record of interview between representatives of the ICTY. Kjo është një intervistë regjistruar midis përfaqësuesit të Tribunalit të Hagës, që shkurtimisht quhet ICTY. And Mr. Farudin Gashi. Dhe zotit Farudin Gashi. And this interview is conducted at K4 Finbat in Lipja. Kjo intervist po regjistrohet dhe po bëhet në vendin ku është batalioni finlandez në Lipja. First of all, I will ask each person in this interview room to identify himself or herself. Pikëse fare do t'i kërkoj të gjithë personave të pranishëm në këtë dhomë të identifikohen, të thonë se cilët janë. And we can start with you, Mr. Gashi. Mund të nga ju. Unë jam Farudin Gashi. My name is Farudin. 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 Farudin Gashi. I gjindor me 18.12.1969. Në Shtime. I was born on December 8, 69, in Shtime. Gjithmonë më kanë quajtur, që nga fëmijënia, më kanë quajtur Farok. Farudin, pa kush më dëmën. Very few know me by the name of Farudin, because ever since I was a child, they called me by the nickname Faruk. Farok. Faruk. Pej fëmijënis, pej që gjithmonë. Always they called me Faruk. Okay. Shall I say it in English? Or yes. My name is Angel Lucia Shari. I work as interpreter in this case. Shall I say anything else? I was no, that's okay. And as I said, I'm Pekka Haverinen. I'm an investigator with the Office of the Prosecutor. Dhe si shtarë dhe më parë, me quajnë Pekka Haverinen dhe punoj në zyrën, jam investigator. Mr. Gashi, do you agree that everyone in this room has identified themselves? Zoti Gashi, mendoni se të gjithë ne që jemi këtu e kemi prezantuar veten? Po, ju vënë që jo, po, pesaj kam besën në gjithë. Po, po. Prezantuar me emër dhe me mbi emër e këtë fjallën. Po, po. Yes. Mr. Gashi, could you please give me the following details? You already gave me your name. What's your father's name? Mund të më thoni ju lutem se si e quajnë babain tuaj? Hayreddin. Hayreddin. Hayreddin, Hayreddin po. A si shkruhet Hayreddin? Hayreddin po. Hayreddin. Din. Hayreddin. Kështu ë? Po. Hayreddin. And if you want to, could you repeat your place of birth and date of birth? Mund ta përsërisësh edhe një herë lutem vendin dhe datën e lindjes? Me 18.12.1969 në Shtime. I was born on December 8, 69 in Shtime. Shtime. Yeah. And your current address is? Dhe adresa juaj tani është me cila është? Po rruga Ismail Gorani. Rruga the street Ismail Gorani. And your occupation? Dhe puna që bëni? Tregtar. I'm businessman. A merchant or businessman. Mr. Gashi, do you feel comfortable with the language
of the interpreter. Zoti Gashi, mendoni se e kuptoni gjuhën që përdor përkthyesja? Po, po, në rregull është. Yes. So you can understand everything she says. Pra, e kuptoni të gjitha që ju thot ajo? Yes. And everything that is said in this room will be translated from English to Albanian and from Albanian to English. Çdo gjë që do të thuhet në këtë dhomë do të përkthehet nga anglishtja në shqip dhe nga shqipja në anglisht. Rregull. I will make questions in English. Unë do të bëj pyetje juve në anglisht. Po. That will be translated to you. Your answers will be translated back to me. Do të jap përkthej përkthyesja juve, kurse përgjigjet tuaja do të më përkthej mua. Po jo. Other than that, I don't want you to have any discussions with the interpreter. Përveç kësaj, do të thjesht punën që do të bëjmë, dua që të mos bizetoni me përkthyesjen për gjëra të tjera. Unless it's something that needs clarifying in a language way. Me përshtim të ndonjë gjëje që mund të ketë nevojë për shpjegim, për sqarim, për sa i përket kuptimit të gjuhës. Do you understand all this? E kuptoj, keni të qarta të gjitha, janë të qarta për këto që përsen? Yes. What is your mother tongue? Cila është gjuhë juaj antare? Shqipe. Albanian. Do you understand now that everything we say here today will be recorded? E jeni qartë që gjitha këto që do të themi këtu sot do të regjistrohen? Po. Yes. And if you don't understand any question that I ask you, please inform me immediately. Në rast se nuk kuptoni ndonjë nga pyetjet që do t'ju bëj, ju lutem ma thoni më një herë. I will attempt to rephrase the question in order that is clear to you. Do të përpiqem që ta riformuloj pyetjen në një mënyrë të tillë që të jetë qartë për ju. Well. Okay. And this is important and I want you to listen very carefully what I'm now going to say. Kjo që do t'ju them tani është e rëndësishme, prandaj dua që ta dëgjoni me kujdes. Yeah. You do not have to say anything or answer my questions unless you want to do so. Nuk je detyruar të thuash asgjë apo të përgjigjesh pyetjeve të mia në rast se nuk dëshiron ta bësh këtë gjë. Anything that you say will be recorded and could be used in evidence at a later tribunal proceeding. Sepse çdo gjë që do të thoni ju do të regjistrohet dhe më vonë mund të përdoret si dëshmi në procedime gjyqësore. Including a trial. Duke përfshirë dhe një gjykim në gjykat. Do you understand this? E kuptoni? Yes. The questions that I ask you and any replies that you give to those questions will be recorded on this tape recorder. Pra, pyetjet që do t'u bëj unë dhe përgjigjet që do t'i jepni juve, të gjitha do t'i regjistrojmë në këtë magnetofonin këtu. The tape recording itself may become evidence. Dhe vetë kaseta apo shiriti mund të bëhet dëshmi, mund të konsiderohet dëshmi. Do you understand this? E kuptoni? Po. This tape of this interview, it will be duplicated in a later stage. Ky shiriti i kësaj intervjuese së sotme, në një fazë të më vonshme, do të bëhet edhe një kopje tjetër. Po. Also translated. Edhe ajo do të përkthehet. Po. And you will receive. Dhe ju do të merrni një kopje të shiritit dhe tekstin e shkruar të saj në një dokument. Let me pyetje çdo. I have a question. Yes, please. Që ky shërit që fotokopiohet, një shërit mbetet të këta, një shërit mbetet të anë. Mm-hmm. Edhe një kopje, deklarat të shkruar e marron. Mm-hmm. Po. A ka mundësi ky shërit edhe ajo kopje me shku tjetër ka me mërë të kusht tjetër? You just said to me that this tape will be duplicated at a later phase.
and that I will receive a copy along with a transcript. Is it possible that another copy of it may be done and someone else may get hold of it? It will. This tape will be sealed here together with you and me. Ky shëriti këtu sot do të vulase, do të bëhet me vul në praninë tuaj të gjithë këtu. It will be taken to our evidence unit. Do ta çojmë në njësinë tonë që merret me dëshmitë, me provat. Who will provide us with two copies, one for you and one for me as a working. Të cilët do të na japin dy kopje, një mua për punë dhe një juve. Edhe ashtu si jeta. And nobody else. The copy for me is a working copy. So we can review what you have said in this interview. Kopja që më japin mua quhet kopje pune. Me qëllim që ne të rishikojmë edhe një herë ato që keni thënë ju. That's the copies that will be made. Këto janë dy kopjet pra që do të bëhen. Mirë. Okay. And you have the right to be assisted by a legal representative or lawyer of your choice. Juve keni të drejtën të përfaqësoni nga një përfaqësues ligjor apo nga një avokat të cilin do ta zgjidhni ju vet. Which I explained to you already when I served the summons. Gjë që u shpjegova juve kur ju dhash atë thirrjen zyrtare. No. If you cannot afford legal representation, the tribunal will arrange this for you at no cost. Në qoftë se juve nuk jeni në gjendje të përballoni shpenzimet e një përfaqësuesi ligjor, të gjë mund t'ja osiguroj gjukata, pra tribunali, dhe ju nuk paguan një asnjë lek. Êshtë problemi që kush i cakton avokatin, është problemi që së më vinë kur gjënë. Pra? Êshtë problemi që së më nevojit të avokatin, kur gjënë. It's not a problem of choosing a lawyer, the problem is that I don't need a lawyer. So that was already then the answer to my next question, because I was going to ask you, do you wish to have a legal representative or a lawyer present for this interview? Pra, kjo, juve i dhatë përgjigje me këtë, edhe pyetjes time të tanishme që është, keni nevojë që të keni të pranishëm gjatë kësaj interviste një përfaqësues ligjor? Jo, s'u vjen. No. S'u nevojë. At the conclusion of the interview, you will be given the opportunity of giving additional information. Në fund të intervistës do t'ju jepet mundësia, në rast se dëshironi, të jepni informacione të tjera. You will also be given the opportunity to clarify anything that you have said during the interview. Gjithashtu do t'ju jepet mundësia të sqaroni çdo gjë që keni thënë, nëse keni ndonjë për të sqaruar gjatë intervistës. If you think that it might have been unclear at some point. Nëse mendoni se nuk e keni thënë shumë qartë për shembull në një moment. Do you understand this? E kuptoni? Po, po, rregull. Yes. Do you have any questions about what I have said? Keni ndonjë pyetje deri tani për këtë që ju kam thënë? Jo. Then we have to go back to that your name again. I want you to write it down on the piece of paper I will give you, and I will mark this paper with an A. Duaj që t'i kthej një prap fillimin, pra të shkruani në dorën tuaj emrin, dhe emrin, dhe unë e kam bërë këtë letër sa letër sigura gërmën A, siç e shikon aty. Po. Shkruaj pra emrin. Then you can sign this paper with your signature. Munda në nëshkruani me firmën tuaj. And your initials. Dhe me inicialet tuaja. Thank you.
I will sign it too. Edhe unë do të nënshkruaj. This is for identification. Kjo është për çështjen e identifikimit. I am now going to commence the interview. Tani do të filloj intervistën. Before that, I just want to check that the tape recording is working properly. Por do të më lejosh të kontrolloj nëse punon mirë. Ajo para se të nisim. And I will stop the recording at 10:32. Tani është ora 10:32 që do ta ndërpres, do të kontrolluar. Everything seems to be okay with the tape and duket në rregull çdo gjë me shiritin pra është regjistruar. The interview continues 10:33. Po vazhdojmë intervistën dhe ora është 10:33 minuta. Then I would like to ask you about a few background information. Pastaj dua t'ju bëj disa pyetje për historikun tuaj, domethënë, për jetën tuaj. No problem. In what kind of family were you born? Çfarë lloj familje keni lindur? Mund të flisni pak për familjen? Çfarë? Big family? Familje e madhe është? Unë kam lindur shtime me një familje gjysë me ka pas vetëm një gjallë, babën tëm. Mi për i ka fost 6 vlazën, e ata keti kanë fost ka 5 djetë. Po i që ti bashkë në një shpjeton e ja, ja, të ndonë. A më gjyshim e ka fost vesh një djarë, vesh bëbën të. My grandfather had only my father, the only son he had was my father. But my grandfather had 5 brothers of his own and each of them had 6 children. Do me thonë, bëm gjyshim i ka fost 6 vlazën. A e ka fost vetëm një djarë, vetëm babën tëmë. Po. Po, babën tëmë në s'kam i gjelarë, vesh një babë e kam, vesh babën. Po, kurse gjyshi kështë 6 vlezër tjerë. Po, gjyshi po, a baba asë një vlezër. My grandfather had 6 brothers, whereas my father had no brother, because he was the only son. Do you have many brothers and sisters? Po, vetë ke shumë motër e vlezër? Unë i kam 2 motra dhe 2 vlezër edhe vetë. I have 2 brothers and 2 sisters, so we are 5 children. Gjithashtu i kam edhe 5 fëmijë. Jeni 5 fëmijë juve vetë? Unë kam 5 fëmijë. Po, po dhe ju jeni 5. 2 vlezër, 2 motra dhe ju, 3. Na jem po, 5, po edhe unë kam 5 fëmijë. Okay, I too have 5 children. 3 djemë dhe 2 vajza. 3 sons and 2 daughters. How old are your children? Sa vjeç janë fëmijët? Fëmijët janë... Vajza e madhe i kanë, në klasë 4, 11 vjetë. My elder daughter is 11 years old. Po, djali i kanë 9 vjetë gjysë. The son 9 and a half. Vajza e tretë i kanë. 4 vjetë gjysh? The third child, the daughter, is 4 and a half. Edhe dy të voglët kanë ka një vetë. And janë binjarë këtë voglët? Jo, nuk janë binjarë. The younger one are 1 year old. I thought maybe they are twins. No, they are not twins, but maybe one after the other. And you are married? Pra, je i martuar. Po. Yes. What kind of education do you have? Çfarë shkolle ke mbaruar? Shkollën fillore, 8 vjeçare kam kryer në Shtimje. I finished the primary and 8 year school in Shtimje. Vitin e parë dhe dytë shkollës mesme, gjithashtu arsimi i përgjithshëm, e kam kryer në Shtimje. I did the first and the second year of the high school, general high school, also in Shtimje. Vitin e tretë dhe katërt, drejtimi elektroteknik. The third and the fourth year of the high school. Shkolla mesme, drejtimi elektroteknik e kam kryer në Frejzaj.
But of a vocational school, electrotechnical school, I did that in Ferizaj. Kam vazhduar mandej shërbimin në Shtarak. Then I went to military to do the military service. Chaplin në Banja Luka. Chaplin and Banja Luka. Mas shërbimit të Shtarak kam vazhduar fakultetin. After the military service, I finished university. Fakultetin teknik. The technical university. Ku kam shkuar 2 vjet dhe kam dërprer. I didn't finish it actually. I did only 2 years. Po shkoj shkuqe familjare, kohë që kam dërprer, kam lënë gjysht. For family reasons, I didn't finish the university. I did only the first 2 years. When did you do your military service? When? Yeah, when. Kur e ke bërë shërbimin në Ushtarak? Vitin 89-90. 89-90. Sorry, 88-89. Kam shku 16 qëshor 88-ën. I went on 16 June 88. E kam kryer 16 qëshor 89. And finished 16 June 89, the military service. What kind of training did you? Çfarë trajnimi kreu ke kryer në? Shofer kam qenë. I was a driver. And after your education, you have been working with what? Në pasi kem mbaruar shkollën, me çfarë e marr, çfarë punë ke bërë? Po, se kem mbaruar, kam lanë gjysh. Sa ke bërë domethënë? Po, mandej kam hapur një shitore. I opened a store. I didn't finish school. I said, what you have finished? After that, I opened a store. Me tekstil. I për shitur gjëra. Po, për shitur tekstil. I sold textile clothes. Dhe ma vënë kom zënu vëmë dalin, e kom hapë edhe një tjetër këput, zëra shimore, ma dhe kom hapë një... I extended my activity, I opened another store where I sold shoes, and then, dhe ushimore, and foodstuffs. Ma vënë, vitin 96, e kom hapë edhe një depot patriarin të timur. In 96, I opened a store, a warehouse, where I sold construction materials. Where? Ku e ke pasur këtë dhe? Shtime. In Shtime. And you still have that? I ke akoma këtë? Jo, tash ti punoj në tranzit. Ku punon? Në Ferizaj kam zyret. Dikon 70% tregut Kosovës, me një 10 artikuj dërtimor unë e furnizaj. Pej Greqis, pej Macedonis dhe pej Bulgaris. No, no, I have my offices in Ferizaj. And I cover, më fal, 70%? Pa, me shumicë, dhe po që punojnë me shumicë, unë i furnizoj me 10 artikuj materialin dërtimor. I supply the construction materials warehouses with 10 elements of or materials for construction, and I cover 70% of the market for these 10 elements that I supply, and I import from Greece, nga Greqia, nga tjetër? Greqia, Macedonia, Macedonia and Bulgaria, these materials. What kind of elements? Çfarë lloj elementesh do tinë? Armatur. The frames for the buildings, you know, armatur. Scaffolds. Gjitha llojet e armaturës. All kinds of scaffolds. Rrjetat e armaturës, rrjetë e betoni, mreza. And concrete networks, nets, concrete nets. Fernbajtës që mërdojnë në tur nets for, through which you pour the concrete, you know, you make the mixture of concrete. You pour the concrete through, ato rrjetat që fut qimento, no? Që bëjt betoni poshtë. Po, rrjetat e armaturës, yeah. Po. Fernbajtës, ato fernbajtës që mërdojnë në rrjetat. Si qojnë ato? Fernbajtës që qitët plaka, fernbajtës që thonë. At skeletin e Fenerbahçe, mos anë hin ato kalanicat, betonin që bëhet vetë gat për miqit montat. You know those nets through which you put the plates and you plaster them on the walls. You know that networks. This is cement. Cement. Gjitha llojet e hidroizolimit. And all kinds of hydro isolation or insulation whatever. Okay. Can you describe the ethnicity of Shtimia? Mund të më flasësh pak për bërjen etnike të Shtimjes? I mean before the war. Dua të them për para lufte? Shtimja para luftës ka pasur dikon fazë, më thonë një 15 shtime si shtime në çadër ka pasur dikon një 20% sërb. 20. Ndoshta. I'm not sure, but I think that maybe Shtimia had about 20% of its population. Mm-hmm. Can I get a piece of paper? Yes, of course. Ndoshta shtotra, ka pasur në Godanc. You know, in Shtimia proper, in the center of Shtimia, there were about 20% Serbs. Por në qendër të Shtimit, këtë i kemi qartë. Në qendër të Shtimis kishte rreth 20%, nuk jeni sakt për shifrën, se se mbanim, Serb, kështu? Po. Okay.
Shotit godan si ullet. But in the surrounding villages like Godans, Iulet, which is lower Godans. Edhe aty ka pos disa familje serbe. Disa spremit i të sa përshem, për disa. There were several Serb families. I cannot give you an exact figure, Edhe në fshatin Mozaqin. Mozaqin? Po. In Mozaqin village also? Edhe aty ka pos ma shumë duket. I think there were... Aty mundet një 20% rrjedhjet me shto. More Serbs, that is that there were maybe about 30% Serbs. How was the relationship between the Kosovo Albanians and Serbs? Çfarë është kishte midis kosovarëve, shqiptarëve kosovarë, pra dhe serbëve? Po deri në 81-shën ishte marrëdhënie të vllazëruara. Until 81. Edhe pse isha fëmijë aty atëherë, mirë po kur kam dëgjuar të rritur duke folur. Until 81, even though I was very young then, but I heard the grown-ups talk about that, they had fraternal relations. Shqiptarët dëgjonin kaseta serbe. The Albanians used to listen to Serb tapes. Shqiptarët martoheshin me serbe. The Albanians used to marry Serb girls. Edhe serbët martoheshin me shqiptarët. And the Serb married Albanian girls or boys. Deri në vitin 81. This went on until 81. Anything else? Yes, excuse me, just a fact. I have to plug my laptop. Që të vendosit prizënat. Në vitin 81, ato mbas demonstrata, ato marrën jo vështirësun. After 81, that is, after the demonstrations staged then, the relations worsened. Filluan të prishëshin edhe ato martesa. Even the marriages, mixed marriages, began Shqiptarët ma nuk ndëgjën në kaseta serbe. Broken. The Albanians no longer listened to Serb tapes. Në vitet 86-87, ato marrëdhënie pra fillu të normalizoheshin. In 86-87, the relations again started to normalize. Mirë, me demonstratat e vitit 91, ato pra po vështërsun. But with it, after the demonstrations of 91, the relations worsened again. Mirë, vitet 94-95, pra fillu të normalizoheshin. During 94-95, the relations again started to normalize. Që me fillim me luftës shkatërohen tërsisht. But with the outbreak of the war, they were completely destroyed, these relations. And what would you say, when was the outbreak of the war? Për mendimin tuaj, kur filloi lufta? Kur shpërtheu luftat? Po, ndëshëme, lufta, tash në për gazetat që shkruan, flitet që lufta ka fillu herën, të më thënë rezistenca shqiptare gjithmonë ka vazhduar ato këto. Mirë, por lufta që ka fillu kështu lufta masive, tamam, ka fillu dikon me... Gjitha identifikojnë luftën me fillimin e bombardimit të natës. If you go by the newspapers, the war has started much earlier, because the papers say that the Albanians engaged in passive resistance and so on. But I think that everybody identifies the outbreak of the war with the NATO airstrikes. Mirë po, në disa vise, për shembull si në Dukagjin, Drenicë, lufta kishte filluar më herët. In some regions, like in Dukagjin, Drenicë, the war had started earlier. Mirë po, të gjithë, nëpër që shkruan nëpër gazeta, njerëzit, me një farë mënyre, fillimin e luftës me vrasjen e jasharëve identifikojnë. Most of the people, I think, however, identify the outbreak of the war with the killing of the jashari. Edhe pse në tërë Kosovën përveç në Drenicë është qetë. Even though, with the exception of Drenicë, the rest of Kosovo was calm. And that happened when the killing of jashari. Kur ndodhi kjo vrasja jashari familjes? Kur çfarë ishte? Me 5 mars 98 më duket. 5 mars 98, I think. Have you been active in politics? Jeni marrë me politikë? Jeni qenë aktiv në politikë? Kam qenë para luftës në Lidhjen Demokratike të Kosovës. Before the war, I was a member of the Democratic League of Kosovo. Mas luftës, nuk, atë nuk kam qenë komitet çfarë aktivisti. Kam qenë forumi në Lori, isha i ri. Antar i Nis apo i partisë të Ligës? Kodra e Lidhjes Demokratike ka qenë forumi në Lori, po. It was a forum of democratic youth at that time it was called. So I was young, I was a member of Democratic Youth League.
S'kam qenë komunitet far aktivisti, po kam qenë andar. I was not any militant, any activist, great activist, but I was a member. Mas luftës, tani mas luftës ma nuk e marrë me politikë. Edhe para luftës, kur kom fillu biznisin, me politikë që e marrë, po edhe mas luftës ma nuk e marrë. Since I engaged in business activity, I no longer cared about politics, and after the war, even less. Dhe para 2 vite kam qenë antar i PDK-s mas luftës, dhe para 2 vite. Until 2 years ago, I was a member of the PDK, Partia Demokratike e Kosovës, of Democratic Party of Kosovo, a member. Until 2 years ago. E që 2 vjetë nuk jam ma asadar i kësaj partije, ta që jam pa parti. For the last 2 years, I am no longer a member of any party. May I ask why? Mund të të pyes përse? Po, ndësha. Për duke, ja, thëke, na këna bon për Kosovën këta, këta, këta. Dhe duke, ja, s'ka po kërgjë. Dhe duke, ja, thëke, ja, ka bon këta, këta, këta. Ko e rëndë për duke, ja, në pështet, e pashe të dhëtë janë njëjtë, si këta, si ata. As kjo s'ka bon, asaj s'ka bon. Faktikisht e po dhe që njëjtë, për mu, kur kush kërgjë. You know, I kept hearing the LDK people saying that we have done this and that for Kosovo. Then the PDK people started saying we have done this and that for Kosovo when they came to power. But after all, I realized that they were saying the same things, both parties. But I realized also that they hadn't done anything for me, so I just gave up being a member. Have you had any conflicts with, I'm talking now before the war, have you had any conflicts with the Serbian authorities? Ka fjallën të një para lufte. Pa. Keni pas në një konflikt me autoritetet serbe? Ja, unë me autoritetet serbe kom qëndru shumë. No, I had very good relations. Në vitin 1996, in 96, kom filluar një shëshëri dhe mitësi me zëvendësin e komandirë stacionit policinë shtime. I established a friendship which developed with the passage of time with the deputy commander of police station of Shtimje. Që ma van, këtë misi të aforsaj me komandantën në stacionit policinë Shtimje, Gjorgjevich Dragan. And then I further enhanced this friendship with the commander of, me të njëtën stacion policinë, of the same police station, his name is Dragan. Dragan? Gjorgjevich Dragan. Gjorgjevich Dragan. Me ta kam qenë atë shumë jo, kam kaluash mirë. I was on very good terms with them. So mandej edhe policia që kanë qenë Shtimje, kanë pas respekt ndaj mirë. That the police in general in Shtimje respected me. Ma kam pas revodin me leje. And they gave me a pistol, permission to keep a pistol. Kam pas revodin me leje, edhe s'kum pas asë një problemu në kërkon. Edhe me pas një problem me polici dikon jashtë Kosovës, si kum thirë këta në telefon, ma kanë regullu më njerë. Even if I happen to have some problems with the police outside Kosovo, I called these two guys, the friends of mine, and they immediately resolved it. Kontaktet me ta i boj edhe sër. I have contacts with them even now. Në telefon flas çdo dytë në ditë. I speak with them on the phone every 2 or 3 days. Tash me njerëzit që janë Greqanicë, që kanë punuar përpara, tash jetojnë në Greqani, kam shumë raporte të mira. E ke fjalën sër? Po. With the Serbs that are in Gračanica, also have very good relations. Edhe kam raporte tregtare, edhe kam raporte shoqërore. Both commercial relations and social relations. Madje njëri prej tyre, që kur e pas një ditë në shtëpi kishte ardhur me ne. One of them came and visited me home one day. Erdhi të vizitoj në shtëpi, ja? Po. Bëri vizit. Okay. Did you have any problems with these connections or this relationship? During the war. Për shkak të këtyre marrëdhënieve miqësore që ke pasur me këta që përmende, ke pasur probleme gjatë luftës? Krejt kohën. Yes, all the time. From the KLA? Nga UÇK-ja.